Jemi sërish së bashku tani për të kaluar tek klasifikimi nga vendi 10 tek vendi i parë. Ju keni votuar në rtsh.al. Zbulojmë tani shpejt vendi i 10 për këngët që janë të javëve muajve të fundit. Jemi në vendin e 10 e zbulojmë se cili nga artistet është votuar. Anduel Kovaci. Kovaci me këngën Nan, shkon shumë mirë. E kemi prezentuar se në çdo javë. Po, por kësaj radhe nuk e kishim tek retro me këngën mallë, me sa duket votimet i kanë ndryshuar, por ama e kemi tek In, shkojmë. Pas anduelit tek Aurila Gaci, Aleksandër Gjoka me këngën Ja Dashuri. Shumë interesante si edhe audienca jon voton për artistë ndryshëm, për rrymat të ndryshme. Kemi larmishmëri nga vendi i 9 e Ja Dashuri, shkojmë tek Castro. 2073. U them të zbulojmë edhe vendin e 7 për këtë javë. Po e the ti u tha. Luan Durmishi me Përsëritje. Janë këngët e festivalit të fundit që me sa duket kanë marrë vëmendjen tuaj dhe jemi pa fund të lumtur. E mbylli me vendin e 6 nga Luan Durmishi, shkojmë tek Big Basta dhe Vesaluma me Binaturale. E shikoni shpinë tonë nga largë, ja, ja, ku është studio fantastike dhe... Hajde, këtu është shpirti, hajde. E pra, e, ja, nga humba, e humba. Vesa dhe Big Basta, do të shkojmë me vendin e 4, 3, 2, 1, kështu me radhë, zbulojmë tani vendin e 5. Për këtë javë, ju keni votuar Malin! Koceri! Shmendur! Mal, komplimente, vazhdojmë me një tjetër artista po artiste. Besa Kogdhima, Zemrën Dorë. Shohim vendin e 3 për këtë javë dhe kemi Tiri Gjoqi në ëndër. Vendin e 2 e zbulojmë për këtë javë. Mishela Paluca për vete. Për të kuptuar se si ju keni votuar dhe cilin kemi këtë javë në vendin e parë në klasifikimin i. Në vendin e parë, çfarë muzike, çfarë tensioni. Këtë e bën vetëm Samueli. Shqiptarët kanë votuar në rtsh.al për e zbulojmë tani Argent Gigja Tolero. Trokitje për Argentin, një artist nga Maqedonia e Veriut. Jam shumë i lumtur që ju keni mbështetur këngën e tij për këtë javë.